Përshëndetje miq. Ky është horoskopi ditor për ditën e shtunë, 31 gusht 2019. Fundjava sapo ka nisur për të gjithë ne, shpresojmë të jetë një horoskop i mirë për secilën prej shenjave, por le të hyjmë direkt me shenjën e parë, shenjën e dashit. Ju duhet të mundoheni të përfitoni nga fakti se yjet janë anën tuaj dhe mund të keni mundësi të mira për të fituar diçka më shumë. Duhet ta shfrytëzoni këtë mundësi. Mundohuni t'i kushtoni gjithashtu kohë njeriu tuaj të zemrës duke lënë pas shpine debate dhe polemikat. Kalojmë tek shenja e dytë, Demi. Kjo e shtunë për ju, Dem, do të jetë mjaft e favorshme në sajtë ndikimit të Saturnit. Përfitoni për të kërkuar diçka, për të nisur një projekt apo nisëm të re, pasi mundësia për sukses do të jetë shumë e madhe. Sigurisht, nuk do të jenë yjet që do ju nxjerrin fitimtar, por kapaciteti dhe aftësia juaj. Është momenti juaj. Kjo këshill vlen edhe për ndjenjat. Duhet ta shfrytëzoni këtë moment në çdo pikpamje të mundshme. Binjakët, për ju binjak ju presin disa momente ku do të vijeni realisht në provë, në dashuri ose në punë. Mund të ketë situata të cilat do të nxjerrin në pa detaje të cilat më parë nuk e kishit marrë fare në konsideratë. Do ju duhet të vendosni disa gjëra pro ose kundër, duhet të bëni disa zgjedhje. Duhet të ekzistojë peshorja e brendshme që të arrini ekuilibrin. Gaforia në fakt gjatë kësaj dite, ju do të keni mundësi që të përfitoni për të rikuperuar disa raporte, kryesisht ato sentimentale. Por nëse keni kish kuptime, mjaftojnë që të tregojeni të kujdesshëm me fjalët, të jeni të sinqertë dhe do arrini të gjeni paqen e dëshiruar. Luanët duhet të mësohen në fakt që të jenë më pak impulsiv, pasi shpesh bëni dëme të cilat ndonë se mundojeni që t'i rregulloni e keni të vështirë. Në fakt kjo shtunë do t'i jetë disi në ritmin e duhur, gjatë së cilës duhet të mundoheni të rikuperoni dhe ato dëmet e vogla, ato kish kuptimet e vogla që mund të keni në fillim të ditës. Dhe sigurisht Virgjëresha, pas Luanit vjen Virgjëresha. Diçka do të nisë të lëviz në sferën profesionale, ku vjeshta do të jetë mbushur me kënaqësi. Megjithas mund të merrni një telefonat apo do të hyni në kontakte për një marrëveshje të re. Sa i takon ndjenjave nuk do dini të ndaleni, pra jeni shumë të prirur që të plotësoni veten tuaj në anën sentimentale, sigurisht duke mos lënë pas edhe profesionin tuaj. Peshorja jonë e dashur, në këtë periudhë në fakt jeni duke përjetuar një kaos të vërtet përsa i takon në sferës profesionale. Gjëja pozitive është që më në fund po mësoni që të jepni rëndësinë dur dëshirave tuaj, duke lënë pas çdo gjë që ju bezdis. Bëni mirë, veç kujdes ndaj atyre që bëjnë lojë të dyfish sepse nuk janë të gjithë kaq naiv sa ju. Akrepi, nis për ju një periudhë e bukur, përsa i përkon në ndjenjave. Edhe situata ekonomike do të vi drejt përforcimit dhe përmirësimit, por gjithashtu nuk duhet të humbësh atë kujdesin, duhet të keni kujdes dhe marrëveshje me njerëzit që të dilni të fituar. Sërish do të ketë dhe pak tension për shkak të karakterit tuaj, sigurisht. Shigjetari, kjo është tun për ju shigjetar, do ju vendosni një sprov të fort, ku mund të përballeni me probleme dhe reagime që nuk i prisnit fare. Mundoni që ta kaloni çdo gjë sa më lehtë dhe të shtyni zgjidhjet për nga e hëna apo e marta, kur yje do të jenë në favorin tuaj. Bricjapi, për ju bricjap, yjet paralajmërojnë ndryshime të bukura duke nisur nga vjeshta. Pra gjithë periudha e vjeshtës ju do të jeni në maj. Do të ketë përmirësime dhe mundësi të reja. Duhet vetëm të përvishni ato mëngët dhe të mos i lini t'ju shpëtojnë mundësitë që do ju ofrohen, sepse siç e dim, pa punë nuk arrihet asnjë gjë. Ujori, problemet e vetme për ujorët, për këtë shenjë kaq të fortë, kanë të bëjnë me financat. Duhet të tregoni të kujdesshëm me shpenzimet. Përsa i përket pjesës tjetër, parashikohet një shtunë pozitive, një shtunë plot optimizëm, sigurisht vetëm te pjesa e harxhimeve, mos harxhoni shumë me shopping apo blerje që në fund të ditës nuk janë aq të rëndësishme.
Shenja e fundit peshqit. Ju peshq duhet të bëni kujdes në fakt gjatë këtyre 2 ditëve që vijnë, të shtunë të diel, sepse nervozizmi mund t'ju shtyjë që të bëni dhe të thoni gjëra që nuk do i thoshnit në një periudhë normale. Në raport me të tjerët mundoheni të tregoni më të durueshëm dhe më të matur, sepse nuk fitoni gjë, po u nxituat, po treguat gjak nxehtësi, sepse vetëm sherrë shkaktohen në fund të fundit. E pra, ky ishte dhe horoskopi për ditën e shtunë, 31 gusht 2019. Unë ju ftoj të bëni subscribe të ky kanali YouTube-it për të qenë të updituar, për të marrë informacionet më të fundit dhe sigurisht për parashikime të tjera të horoskopit, të cilat janë disa parashikime ekskluzive nga ne.